Në kohë krize ekonomike se në vetit tonë, partitë e mëdha shpenzojnë shumë amaranonce për fushat, me posëra, broshura, flamuj e tjerë. Cili është mendimi yt pasi jeni ambientalisti më aktiv në vendin tonë? Unë kam patur shqetësim prekohësh, aq sa e kam bërë edhe lajm këtë situatë, ku vendi jonë nuk e meriton një fushat maramëndëse, si kur me qënë një vënd nga to të perëndimi, Gjevania, Amerika, Angli, ndërkoj që situata sa vjen e vërshisohet dhe fushata sa vjen edhe e shtrejnëtohet. Kështu që në të kuptim kam qënë kundra e qyshën ditë të para, as i kam imituar, as më kam pëlqyër, po ndërko janë taksa pagusit shqiptarë që paguajnë për të zvaluar koka edhe jo veprimi, mendja dhe jo aksioni që këta duan të çfaqin për qytetarët e tyre. Kështu që kundërshtoj dhe bile në shumë raste ndjej edhe infarë neverie, si mundesh të jesh qytetari i parë duke bërë harxhime pakarar. Atëherë kush është sponsorizuesi juaj fushatës dhe sa është deri tani shuma që ju keni hedhur në fushatë? Edhe kjo është situata e dytë që cilë ne kemi denoncuar, neve që është ditë në partë fushatës e kemi shpallur fushatë zero, që do të thotë që asë nuk helim, asë nuk përfitojmë, dhe kontributet tona kanë qenë, i keni këtu mbrapa kamerave, janë kontributet e njerëzve vullnetarë, jo në financë, por në veprim. Dhe në këtë javë, ndoshta do mendojmë diçka lidhur me sigurim financimi për vëzhgusit dhe për Facebookun, por deri tani ne kemi fushat zero. Nuk kemi marrë ke asnjë person sikur dhe një kokë leku. Prandaj duam të tregojmë që gjërat e mëdha bëhen me shpirt dhe nuk është financa që bën veprimin, por është mendja ajo që shpall aksionin. Pikat kryesore të platformës suaj për Tiranën. Shpejt ne kemi ndërtimet zero brenda UNAZ-s së njohur të Tiranës, kemi zero mbetje urbane në për rrugë apo rrotull kazanëve, kemi do harrojmë që uji do jetë i ndotur, do harrojmë që ajri është i ndotur. Gjitha shitjet ambulante apo tavolina në për trotuare do shkojnë në vendin e tyre, nuk do ketë trotuare për hapësirat publike të qytetarëve të bllokuara. Do kemi dhe atë situata është e tillë që çdo çështje jona në 101 çështje tona apo në 12 fushat e mëdha që ne operojmë do jetë pikë referendare ku qytetari do zgjidhi midis asaj që bëhet mirë qytetit, i bëhet mirë familjes vet apo fëmijëve të vet dhe asaj që ai ka një ideolog të veti në mendje. Në qoftë se ai është në gjendje të mbrojë qytetin, lagjen, familjen, fëmijën dhe zgjedh ideologun që njëri bëri aha dhe njëri ka bërë tralala, kjo pasaj do të thotë që qytetaria shqiptare apo Tiranës së veçantë nuk ka ardhur në atë stad pjekje për të zgjellur alternativën e mbrojtjes së qytetit apo të lagjes apo të fëmijëve apo të familjes apo zgjedhjes së ideologut. Një mesazh për votuesin e kryeqytetit. Votues i dashur, të ka ardhur koha që të zgjohesh edhe jo të flesh, të ka ardhur koha të ecësh dhe jo të rish, të ka ardhur koha të vraposh edhe jo të ecësh. Prandaj, do të thoja që sot ke mundësinë e alternativës. Voto njërë ndryshe, i ke provuar 25 vjetë, ku këta dy partijet e mëdha të kthyer në luan pa lëm për shkak të korrupsionit dhe betonit që kanë ngrënë dhe që kanë argjuar të dhem, mos ki frikë, por duku qytetar i vërtet, duku një civil i vërtet dhe ke mundësi si asnjëherë tjetër 25 vjet të mbështetësh alternativën. Prandaj, atë ditë zgjohu, bëu mbret një herë në 4 vjet dhe jepi alternativë ndryshimit. Asajt që ty të është dhënë për 12 vjet, përktheje tash në 12 sekonda që ti të vendosësh fatin e familjes tënde, të lagjes tënde, të qytetit tënd. Kjo është e thirrja që unë i bëj qytetarëve, që të cilët të jenë të vëmendshëm të paktën një herë në 25 vjet, që është një sekuencë, një cikël, ndryshoje se mund të bëhet dhe ndryshe. I ke parë edhe s'ke mundësi të vazhdosh me të njëjtat njerëz, me të njëjtat parti, me të njëjtat mendime, me të njëjtin korrupsion. Por shprehu vendimin dhe hapësirën e zemrës tënde dhe të mendjes tënde kundrejt një alternative tjetër. Shumë faleminderit. Faleminderit ju azhjet. Faleminderit.